Këngëtarja Semi Jaupaj vijonte në qendër të vëmendjes sipas daljes nga Big Brother VIP Albania. Ajo mori gjithashtu vëmendje edhe me këngët që publikoi dhe një ndër këngët që publikoi u dashurua më njëherë ishte pikërisht All You Love në bashkëpunim me Ron. Por jo vetëm kaq, pasi dyshja u përfolën gjëre gjatë për një marrëdhënie dashurie, por si qëndron e vërteta. Është zbuluar se dyshja janë vetëm miq tashmë dhe sipas tyre raporti ndërtuar flic ka përfunduar me kaq. Semi dhe Roni vetëm shok, e vërtet ndjenja s'ka avancuar tutje. Burimet madje kanë precizuar se raporti I ndërtuar ka përfunduar me kaq. Dyshja kanë zgjedhur që të mbesin miq të mirë me njëri tjetrin, më shumë jo, thuhet në një insert. Kujtojmë se Semi ka qenë në një marrëdhënie dashurie disa vjeçare me këngëtarin Bojken Lako. Ajo gjatë Big Brother VIP foli shumë për Bojkenin duke thënë: "Ka marrëdhënie të mirë, e pyes për çdo gjë." Para Bigut e pyeta nëse duhet të futesha apo jo. Jo vetëm kaq, por më herët ajo ka thënë se shumë e pyesin nëse kishte ndonjë shans që të rikthehej me Bojkenin. Ajo tha se nuk ka më nevojë të kthehet me Bojkenin, por ka nevojë për Bojkenin si mik, duke I lënë kështu hapësirë lidhjeve të saj të reja.